Ungaria mori nga rkesën e parë me lëndë bërthamore për impiantin e saj bërthamor të Paksit nga Rusia për mes ajrit të mërkurën, pasi lufta në Ukrajinë e ka bërë furnizimin për mes sekërudhës të pamundur. Ministri jashtëm hungares, Peter Zriasto, tha se Hungaria ka refuzuar çdo sanksion mbi gazin dhe naftën ruse, duke shtuar se vendoset çfarë do lloj ndeshkimi ekonomik mbi aktivitetet e lidhura me energjinë bërthamore. Ishte gjithashtu një vije kuqe për Hungarinë. Furnizime për impianin e Paksit ka ardhur gjithnjë nga Rusia përmes sekurudhës, duke kaluar nëpër Ukrainë. Fatkesisht, kjo nuk është më e mundur dhe detyruam që të gjenë një mënyrë alternative, tha ai, duke shtuar se furnizimet kishin ardhur me hapësirës ajrore të Bielorusisë, Polonisë, Slovakisë dhe Hungarisë. Orban u rizgjodh në një mandat të 4 radhazi në zgjedhjet të dielës së kaluar, duke thënë se Budapesti donte të forcon të aleancat perëndimore, pasi ardhmja e Hungarisë është në BE dhe në NATO.